Deri tani jemi mësuar të dëgjojmë për koncesionin energjetik, transport apo burime natyrore, por qeveria e ka shtrirë fushën e zbatimit të këtyre lloj kontratave në thuajse çdo aktivitet shtetëror. Ministria e Ekonomisë ka bërë publike fushat e aktiviteteve që do jepen në koncesion. Ato tashmë do të shtrihen edhe në telekomunikacion, shkencë dhe arsim, turizëm, argëtim, hotelieri, kulturë, sport, shëndetësi, shërbime sociale, burgje infrastrukturë gjyqësore, rehabilitim i tokës dhe pyjeve. Subjekt koncesionesh apo partneriteti privat-publik do jenë dhe godinat e administratës publike, si dhe teknologjia e informacionit dhe infrastruktura e bazës të dhënave, po ashtu edhe prodhimi dhe shpërndarja e ujit, trajtimi, mbledhja, shpërndarja dhe menaxhimi ujërave të zeza, ujitje, drenazhim, pastrimi kanaleve dhe digave. Në transport, koncesionet do përfshin sistemin e hjekurudhave, portet, aeroportet, rrugët, tunelet, urat, parkimin, transportin publik. Në energjetik do përfshin dhe prodhimin e shpërndarjen e energjisë elektrike dhe energjisë për ngrohje.